Neri tani si me lajmet e këshia, nuk i shpëtojmë dot këtyre lajmeve dhe kur jemi në momentin më të bukur. Ka ndoshta duhet sqaruar dhe për opinionin. Petermet është një kompani që si thosh është e pajtuar nga UEFA, kontraktuar, dhe që duke qenë një kompani e specializuar në fushën e basteve sportive, po, evidenton rastet ku ka kërcime të koeficientëve në fazat ndryshme të lojës, në gjelin dhe rezultatet çuditshme. Në Gjenezë ne kemi pranuar, e themi për herë, që futbolli prandaj është i bukur se jo gjithmonë fiton më i fortë. Dhe shembujt janë të panumur që ka patur raste që qëllon që i ndeshë futbolli e mund të fitoj një ekipi dobët, përshin një ekipi të marë, me shatë, me fatë, me gjukim e tjere tjere. Ani, ajo që duhet jetë shqetsuse, duhet jetë kur edhe ne që shojmë futbolli, shqetsojme për mënyrë në sjellës së skuadrës në fushë. Unë nuk e kam parë ndeshën në Irlandën e kur luajti Skënderbeu, që flitet me Sanders. Por, me aq sa kam parë futboll, kur kam parë ndeshën me Dinamon e Zagrebit, nuk ngri asnjë lloj pikpyeti. Nuk është luajt futboll. Tani, aludime mund bëjmë gjithë ditën, po them që edhe ky jetim nuk tregon pa diskutim që është trukuar, është thjesht një thash aludime mund bëjmë gjithë ditën. Por ne duhet të jemi korrekt thash në këtë pikpamje. Unë dua të jem i qetë me veten në të tilla raste, të jem i qetë në raport me të vërtetën, me atë që kam parë, me atë që ndjej, me atë që njoh nga kjo lojë që pretendoj se njoh thjesht edhe vetëm për arsyeën e thjesht fare që kam mbi gjysmë shekulli që ndjek. Kaq. Pastaj gjëra të tjera mundet gjithmonë të thuar, por në rastin konkret do të thoja që edhe kur kemi një arritje të tillë, mos përpiqemi ta them në jargon të jonë ta zhyjmë. Nuk është e bukur. Mirë, shqiptarët në kampin korçar i kanë injoruar këto lloj lajmesh dhe sigurojnë që nuk ka asgjë të vërtetë. Po edhe të shikoni nëpër Facebook apo nëpër bloge, nuk ka një entuziazëm, thonjza, që mirë t'ja bëjnë Skënderbeu sepse kështu e meriton. Jo. Ashtu si që pa, loja që e bukur, ne kemi thënë, ne kemi pranuar, është një marsh më lartë Dinamo Zagrebit, jo vetëm për përvojen, por edhe për aktualitetin, çfarë përbërje ka. Mbi të gjitha, ishte një Skënderbe që luftoj fort, dhe me 10 lojtarë, Gerti, Juliani, Gilmani, Dinmir, që nga një herë edhe në përfinale botërore, është luajtur më mirë, kur kam pasur një lojtarë më pak skuadra, edhe kanë fituar. Kështu që këtu nuk duhet të marë si thembra akilit ose mekanizmi për të dyshuar, se me që ishte me një lojtarë më pak Dinamo Zagrebit, duhet i vështërsoj puna dhe jo më të shënon të gola. Kështu që edhe unë me një logik të thjesht, duke parë atë që ka u zhvillu në fush, nuk e pranoj këtë thashë themë. Okej, zoti Demi, është bukur kur arrim në të tilla nivele, po jemi pak më të ekspozuar se të tjerët, apo jo? Po pse jemi të ekspozuar? Po sepse ja që ndodhë, me një skuadrë shqiptare, më në fund, arrin të futet në Europa League, me njerë një losë të tja arritje me betime. Futja në atje, jo vetëm për Skënderbeun, për gjithë në skuadrat. E tjera që të shkojmë drejt rrugës saj. Për këto dhe mua, si thanë para folësit, unë nuk i kam pa gjithë neshe, kam parë për shumë ndeshe me Dinamo në Zagrebit, që të thotë njëri kalon atje, unë së mund të kuptoj të dhe. Pasaj, ne jemi shumë dheke shqiptare dhe kanë qefë dhe këta, me më të voglin, duan të cënojnë, unë zbesoj për vete. Temë edhe një detaj teknikë, ndoshtë kjo është pra personale. Kujtoj fillimin e pjesës dytë, jemi 2-1 për Dinamo në Zagrebit, futbolisti vendas del me karton të kuq, dhe ka një rritje të lojës Skënderbeut, dhe ka një moment kur Progni humbet një rast pastër, po them, për të barazuar rezultatin. Tani, shpresojt, mos kem qenë thjesht edhe vetëm emocional, po të ketë dhe një logik. Unë them që në rast se Progni do të kishe shënuar, me garanci Skënderbeu do të ishte kualifikuar. Pamvarësisht se ndo një mund përmandi edhe atë punë halës. Unë do të shtoja, një palë, do të shtoja për të vërdetuar që Skënderbeu ka toleruar me Dinamo Zagrebin, mjaftohet të shikosh ndeshja me
Kuksi. Qof Gilmani, qof Gjuli kanë qenë futbollist, nuk mund të motivohesh ti me të shtypur një butonit nga java në javë. Në qofë se të jepet komanda, tolero dhe mbas një jave të thuhet shtrëngohu, është e pamundur. Do dukshin do duke edhe në fushën e lojës ishte kundër Kuksit. Megjithatë tek ty do vija Gerit flasim pak edhe për grupin. Vërtet nuk ra asnjë ekip i madh siç shpresonim të gjithë, por gjithsesi edhe këto ekipe që kanë në grup Skënderbeu si Sportingu apo Beşiktaşi dhe Lokomotiva e Moskës janë të pakalueshme. Ekipet e mëdha ishin në Champions. Jo, kishte ekipe shumë të mëdha, Liverpooli kishte Sportingu shumë i madh. Sportingu Lisbonës. Sportingu shumë i madh. Jo, sigurisht, po. Beşiktaşi. Ishte Lazio, ishte Fiorentina, ishte i tretë i Turqisë është Beşiktaşi. Turqia finalistë. Dhe kishte gjithsesi klube. A emri është emër, po ja, Manchesteri u mund sot. Me jo Champions që është tjetër. Edhe Lokomotiva Moskës, pse? Ekipi i vogël. Është po marr dy, jo të gjitha. Po Gerdi. Përveç të edhe presidenti ana financiare, dhe më thënë që janë dhe më tepër të prirur, sepse investojnë në futbol, përveç anës financiare që Skënderbeu do përfitoj, ajo që do përfitoj një eksperiencë evropiane dhe besoj që në qofë se do të përsëri sukseset e vitet të fundit, në sezonin tjetër në Evropë, ata do të bin një hapë më shumë, besoj dhe nga këto eksperienca që përfitojnë. Po, sigurisht, është eksperiencë. Gilman, të duket përsëri Skënderbeu ekipi më i fort për të mundur të fillim sezonit? Normal që është ekipi më i fort, mendoj që do të jenë edhe këtë vit, do të jenë pretendent për ta marrë kampionatin, por ne shpresojmë që ta arrojmë nga afroni tash. Mirë, Ahmataj, ke shëtitur si futbollist kudo, tituj me Tiranë dhe Dinamo, ke provuar dhe Partizanin, Teutën, Bylisin, Flamurtarin dhe patjetër Elbasanin, si mbaje të të mund gjitha, pse asnjëherë në Korçë? Korça e... Ka qenë nga dukur i dytë. Ka qenë, nuk ka pas presidenta në atë periudhë dhe nuk ka pas investime dhe nuk kanë menduar. U piktuan tani këto vitet e punit, ne mosha na bëri vetëm, kështu që s'kemi pasur. Ishte rivali Skënderbeu vitin e parë, ishte ta flamurtari. Ja 5 vjet në këto nivele, ha? Ja 5 vjet kampion. Ishte ta flamurtari vitin e parë kur rivalizonte Skënderbeun. E kemi konkuruar dënjësisht deri në fund. Okej. Mirë, do të flasim tani për Partizanin, me që kemi dhe presidentin në studio, do të ndjekim kronikën e përgatitur nga kolegu Elban Hasani dhe kthehemi në studio. Partizani fiton me përmbysje përballë flamurtarin ndeshjen hapset e javës së dytë të Superligës në Kombëtarin Qemal Stafa. Një takim që i ka patur të gjitha ato që ka mund të dhuroj një ndeshje futboli. Në fund i ka buzëqeshur vëndasve. Ndeshja nis me Partizanin për para, të kuq kanë disa mundësi të mjera në 10 minutat e fillimit, por nuk arrinë të shfrytëzojnë si duhet. Flamurtarin mbrohet mirë, por ka vështërsi në sulë. Kërcënues në minutën e 15 të besuarit e Starovës, Mazdreka i kërëson drezonës, Raci tenton goditin me kokë, por devijohet Tobi nga Alilaj në goditje këndi. Me kalimin e minutave, ritmi bie dhe flamurtari ekulibron lojën. Në të 28, në shtrashi që me një goditje të fort nga jashtë zone, vë në provë Alilaj, që është vigjilent duke evituar rreziku. 4 minuta më pas, kombinime të bukura mes Plaku dhe Raciç, ky i fundit deli zbuluar dhe godet në pozicion të prirët me të majtën, por pret Alilaj. Pran golit flamurtari në të 36 minutë, trap gjuan bukur nga kufin të zonës me të djathën, por topi kalon gjitur me shtyllën pingule. 2 minuta më pas kemi goditje dënimi për flamurtarin shumë pran zonës. Në gjipi gjuan me të majtën, por tre godi vëmën që Malban Hoxha dhe pret topit. Me rjeta të paprekura mbyllet fraksioni i parë. Pjesa e dytë nis me një tension në fushën e lojës, në të 29 minutë. Një ndërhyrje fustar ndaj Raciç bën që gjakra të nxehen mes lojtarëve. Duhet ndërhyrja e gjyqtarit Menta që ndëshkon me të verdh, Mazdrekajn për Partizanin dhe Telushin e trap për flamurtarin. Partizani është në sulm gjatë gjithë kohës, por golin e avantazhit e gjen flamurtari në minutën e 56 me trap. Egjipi krosson drejzonës një top nga goditja e këndit. Greca provon me kokë, por blokohet. Aty pra ndodhe trap që gjuan me të djathën dhe më poshtë Alban Hoxha, flonjatët në avantazh. Starova nuk humb më kohë dhe freskon sulmi. Në fush hidhen italiani Morini dhe Sukaj, ndërkohë që largohen Plaku e Raciç, me këtë të fundit që nuk e pret mirë zëvendësimin. Partizani nuk pajtohet me disavantazhin dhe hidhet në sulm në kërkim të golit të barazimit. Dëshira për të shënuar lë shumë hapësira në prapavinën të kuqve, që shpëtojnë për mrekullinë në 2-3 dalje të vlonjatëve.
Vendasit barazojnë në minutën e 73 me Trashi. Aksion perfekti të Kuqve, Morini pason për Tafilin i gjendur para zonës. Ky fundit jep një asist perfekt për Trashin, që vjen me shpejtësi nga e majta dhe godet me njëherë, duke dërguar topin në rrjet. Goli entuziazmon kampin dhe tifozërinë 15 herë kampionëve të Shqipërisë. Tashmë bëhet gjithçka edhe më interesante, pasi skuadrat fillojnë të luajnë shumë hapur. Partizani kërkon me gulm golin e fitores, por edhe flamurtari del rrezikshëm me kundërsulme. Kur gjithçka po i drejtohej fundit, vjen edhe momenti që vendos sfidën. Gabim në mbrojtje i Popkace dhe Morini i rëmben topin duke avancuar drejt zonës, aty e pengon Pashaj dhe Meta akordon penalti duke ndëshkuar me kartonin e dytë të verdh mbrojtësit. Goditin e merë përsi për Stukaj që nuk gabon, duke i dhënë avantajin Partizanit dhe vullosur fitore në parë. Nuk ka më kohë dhe të besuarit e Starovës marrin 3 pikët e parë, nërko humbja e dytë për flamurtarit në 2 javë kampionatë. Atëre, zoti Demit, të pëlqeu Partizani? Rezultat. Mirë, nuk pyeta për rezultatin, pyeta a të pëlqeu si loj. Si së pëlqen ekipi. Edhe kur luan dobët, gjithmo? Edhe kur luan dobët. Mirë, në rrasë në një rezultatit tjetër, do të kishte ndryshime pozicionesh me trajnerin? Qa pozicion? Nuk e di, mardonjash, do ishin na që të ngrota? Ato s'kam se ndryshojnë, nësë nga një humbjes, mund ndryshojnë mardonjit me trajnerin. Trajneri ka marrë një akord në dhjetor të flasim bashkë. A kupto? Ka bërë Mercato me një neshje, dy neshje, e tha zotria shumë bukur, Juventus sot është në vend funit. Nën kampione e Evropës, 4 herë kampione. A be? Duken si çuditëra këto vendimet me dy neshje. Ska asnjë logjik. Jo që unë kam treguar në këto 2 vjet presidenti. Nuk si bënë shumë lëvizje në stonë. Si ka shumë pyetje që vinë në faqen stonë në zyrtarë në rritën social Facebook në lidhje me Mercaton e Partizanit. Kam betur vetëm 2 ditë. Pritet në një përforcim, në një goditje në ditët e fundit? Pritet. Pritet, vetëm kaq mund themi. Kaq se Starova i zgjedh, nuk i zgjedh unë. Do një emër, do një piketim? Unë edhe këta që janë si ditë gjithë emrat, po... Shumë të interesuar. Pritet një. Goditje, të shofë. Gjuhet goditje apo thjesht për forcim? Goditje për Starova. Starova ka kërku një diçka tjetër dhe pre TV. Duhet për shumë një... Që t'jemi sinqert, a i ka bugjetin ati. Unë di që i kam bërë 2 skuadra Starova, s'ka 2 skuadra ati. Që njëra me e mirë se tjetra. Me që, më falë që për në përndërëj, me që imi të 2 skuadra, unë do të shirojë t'ja bëja të pjotë teknikut. Shpesh edhe eksperiencë ndërkombëtare të regojnë që kur blien 4 sulmus, më thënë, deklarojnë që 2 sulmus do t'jenë më cishësorë, t'jenë titularë dhe 2 janë alternativa. Po sho që janë të 4, titular. Që isho titularë edhe kjo ka të mirë dhe saj, sepse rritë edhe konkurencën, por ka dhe të keqen e saj, sepse qofse unë futem titularë. Dhe bankin kam i lojtarë 60.000 euro, 70.000 euro dhe është titularë, për të ndonë, them që do të ndaj 25 minutin me lojtarin tjetër dhe kam dashu pa dashu i loj presioni. Ke grupi jo nuk... Do doja t'ja beja teknikut, sepse ndoshta i do nevde një përgjigje, a i ka klasifikua shumë... E rëndësish më është njerë që nuk ka këshu problemesh, gjithë lojtarët... Këshu problemet të keni ju, por... Por e gjithë lojtarët që janë titular, nuk mërziten fare, thonë e rëndësish më është fitoj Partizani. Do me thënë kemi zjedhë dhe t'jen me karakter. Mi që jemi këtu ke titularët e pa diskutueshëm, zoti Demi, qëfarë ndjesie ju jep të Nexhipi me një fanel tjetër? Ore, Nexhipi se shumë është bo si Barsalet kjo Nexhipi. Nexhipin e dini ju që e kam bo kapitenën, se meritote. Për nga goca ime, kishtë një qefë. Ja ho që Alban... Se bëhen edhe kështu, vendosin kapitenës. Për normal, me të resa pagu i legët, kam edhe drejtë vendosë dhe unë e gjo. Mirë me teknikën nuk meren, po... Ne Gjipi ka lujtur, atë i ke Partizani, atë i që ka dhenë, i ka marrë më shumë se sa ka dhenë, tani ka i ke Vlora, nuk i ka i njëri nga Partizani për qenë korekt, por ja kërë zëtëria është futbolist dhe i djali është futbolist, edhe zëtëria tjetër, fusha fletë atje. Nuk ka futbolist të pa zëvëndësushë. A i ku Tevez dhe Vidal nga Juventusi?
Ore këta janë emrat më të shënuar. Po jo më kur ikin ata, kur ikin ata, jo më në xhit. Kapiteni në sezonin të kaluar, ëh? Po pikrisht, po pikrisht. Sa mos iki. Iku me fanellën kundërshtare. Ore, me fanellën kundërshtare biles unë ja kompyt biles. Ore, ku është në xhipi? Me vonesë pash, e kupton ti? Po goli erdhi nga këmbët e Nexhipit ama. Ore, goli erdhi nga një këmbët e një vlonjati. Korna u gjyt nga Nexhipi. Faj mbrojtjes tona, beti atje. E pas ka pa një. Gol nga Nexhipi i ka bërë Tiranës Gilmanit. Ai ka ardhur nga këmba e Nexhipit. Sigurisht që ato erdhi. A kupton? Tani po jo më se është bër pëlqen se ka futbollista shumë të mëdhenj që nuk është bë kaq ti thash legjend. Ku në Xhipi, në Shqipëri më vonë ti eksagjeron. Qofse ka dhënë për Partizanin, ka marrë shpërblimin e vet. Partizani i ka dhënë shpërblimin e vet. Dhe këtu skemi se zgjatemi fare me kanë. Vetë ka të shi lojtar aq shumë Partizani. Iku Plaku me Raçiç, hyri Sukaj edhe Morini. Ke dy çuna të rinë me fush, Basa, Trashi. Ke një Mazrekaj talent për mua një tru. Ore, kam një bardhi aty unë, që nuk ma fut sur starova, është punë tjetër, që thonë është talent. Shumë i mirë. Ore, thonë është talent. Ja kam kërku, pës unë s'kam autoritet. Duhet të mësoj dhe unë sjedhe që kjo ju jep siguri dhe besim. Unë siguroj që tazin që po. Tekniku Sarova, unë dhe unë e ka parë bardhin, që vërtet i talentuar, po Tekniku Sarova do të gjej momentin e dur dhe kone dur për ta... Ore, bëjmë shakata që humor. Edhe këtë lojtarë. E kam fjallën që kanë ardhur gjitha lojtarë, suka e këto, s'kam dëgju në një qudi që, të shi, suka e thonë është lojtarë i madhë, abe. A i tjetëri kush ka ardhë, Bici, si ka, Bizi. Ditmar Bicaj. A i tjetëri Plaku, lojtarët komtarës që nga që nëve. Kjo e në Gjipit, se di, si mori, ata shi janë reklamagjia, ku e di u si është historija? Ju të Tiranës i bërë në këtos, janë edhe ju. Tiranës i bërë në këtos, janë edhe ju. Një popes një nga përra. Jo ke zotëria, këty kom të shim, t'jem korekt të shim. Shumë po, edhe unë përri. Kerasi në Gjipit ka një veçanësitë. Nuk është si është një futbolist që mbaron një kontratë dhe ikën, ne gjithë kemi jetuar që ka patur edhe një polemik. Ska pas më asë i polemik. Asë i polemik s'ka pas, to janë media. Tra njeri, Sulejman Starova, mori ekipin në bas largimit me dëshirë të Durrës. Ishin para kupeve të Evropës. Ato që ka qenë presidenti i vuri direkt për disiplinë, për gjona, nuk e di keni pa neshet, ka bon dy neshet të shkëllqyra. Pa fat, këtu në Tiran, po edhe atje, me pak fat, neshet të ishtë në bjullë barazim, që ofësi e keni parë. Do me thonë, ka bon. Tani, tra një, e ka filozofin e lojezve, dhe su bono i qudi, që se futi neshet, a dy neshet, se te ke funit, është emri më i madh i Partizanit, edhe se mua që paguaj legë, për rezultatin, a ku do? Qarë, se unë jam presidenti pa kujtë legësot dhe mund të bëjtë qdo gjemë e Partizanin, tani, kjo është bo një show. Ky djali, se kam dhe misi, ky djali, lujti ke Partizanin, një sezon e gjusën, aj sa ka dhenë, ka marë dhe besoj se është i knaqur, thotë fjallë të mira, nga Partizanin,